Written in these walls are the stories that I can't explain. I leave my heart open, but it stays right here empty for days. And I'll be gone, gone tonight. The ground beneath my feet is open wide. The way that I've been holding on too tight, with nothing in between. Ai da tira që zuar dhe pilje, nuk më shqivish, se ka në në mirë, malin a ka marë dhe ju duan përës, të gjithve sa i një atë e ty, malin, e renin, edhe vetën time, edhe Ilën, edhe Nerin, edhe Nenën, edhe Marilën, të gjithve. I'm gonna make it out alive. Antila të bëftë të nëna një gjithë ditë të bërë. Ta ka nëjë mirë, të jetë misë. Malin a ka masha s'ka ku të lejtë, ku të gjejtë. Ja, mirë. The odds against it all. Por Antila, Marsi është muaj pranverës. Marsi është muaj lulleve, Marsi është muaj festave, Marsi është muaj në të cilën ti zbukurove jetët tona, me ardhjën tënde në jetë. Më e mend shumë mirë momentin kur të ka marrë për herë të parë në krah, ti ngula sytë dhe unë mrekullova nga i topë i bukur bojros, e mburua me kaçurela të zeza dhe me sytë të zi që na vëzhgonte të gjithëve. E dija që do të bëhesh kjo që je, ma ndjen të shpirti. E mençur, e dashur, e mrekullueshme, e veçantë dhe e bukur. Dhe mbi të gjitha, me bukurinë e shpirtit që të bën të ndihesh krenare dhe të thuash, kjo është Atila. Ti hyre dhe na ndryshove nga pak të gjitha, na bëre të ndiheshim të rritur dhe të përgjeshëm. Ti me gugatjet e tua në lezetove jetët tonë. Faleminderit Ildës dhe Vasos, ne patëm fatin të kemi në jetët tona Atilën dhe Ilën. Me ty në jetë jemi gëzuar të gjithë. Gjyshi, Nëna, Vasua, Ilda, Marilda, Neri dhe Ilvushi. Ti je shumë, shumë, shumë e rëndësishme për ne. Uroj që të kemi mundur sa do pak të ta kemi për cilë atë që ne ndjejmë për ty. Tani jeta jote është zbukuruar akoma më shumë, me dashurinë e Renit dhe me praninë e familjarëve të ti të nderuar. Mund të shkruajmë pa fund, por ne e dim që ti e di se sa na mungon. Të duam pa mas, të puthim me mall, të urojmë nga zemra 100 vjeç Atila. 100 vjeç Atila. Atila, përshëndetje, u bëfsh edhe i qirë, edhe të uroj së shpeti të bësh mami, se gotë të më përbërë të i bëj djalin edhe bëjmë i krushka së shpeti. Atila, se më u bëfsh 100 vjeç, qoftë sa më bukur kalof shëndej, edhe, edhe sa më shpet, të putë shumë. Atila, të uroj të bësh 100 vjeç, të duam shumë. Atila dhe 100 pjesë duam shumë. Letër ty. Ajo që ka ne kemi ndërtuar bashkë nuk është asë shoqëri, asë misi, por diçka akoma më shumë. Diçka që nuk shkruhet në letër, sepse letra mund të grise dhe të humbas. Nuk është asë diçka që mund të shkruhet në gurë, sepse dhe guri mund të syre. Është diçka shkruar në zemra tona, që unë urojë me gjithë shpirt që të qëndroj gjithmonë aty. Ekzistojnë disa njerëz special në botë. Ata janë në gjendje të bëjnë shumë gjëra për të tjerë, duke mos pituar asgjë në shkëmbim. Ti je njëra nga këta persona. Shpresoj që të gjitha dëshirat e tua të përcakton. Të uroj që të gjitha ëndrat të bëhen realitet. Të dëshiroj çdo të mirë në jetë. Mos haro. Sot është dita jote. Qeshu dhe kalon sa më mirë të jetë në mundi. Jemi lart fizikisht, 1 km.
në ndalë, por dhije që festojmë e gëzojmë si kur të jemi bashkë të gjithë me të. Edhe i qirë. Atile dashë, të nuk ishte shumë e lejtë për të shkruar këtë fjalë, me gjithë atë e mora mundimin dhe po e bojë. Po t'i shkru, po t'i lexoj, sepse e kam të pamundur të t'i them direkt. Sot urimi im më shumë se kur në për masat e zakonshme. Mali ka peshë, dëshira për të qenë pranë më sfidon. Dhe në pamundësi për të shkrej për një form të bashkë, ku ti të frysh qëriu në 30, të dërgoj mira për qafime. E plot urime, dëshiroj që gjithë jetë ajote të jetë fest. Festo e gëzoj dashur, ashtu si që të bësh veç ti. Ne të jemi pranë, e sfidoj me shpirt çdo kilometër, gëzuar një dhe një gjemër. Kalofsh e festofsh gjithmonë. Gjatë e kam shumë të në bëmë dhe një që një Qak një jemi sërish do të përgatitur kuqën e radhës për ditëlindjen tënde të 30. Uroj që të ditëlindje të kalon sa më bukur, të mbushur plot me dhurata dhe sekreta pa fund. Uroj gjithashtu që kryu 30-tor të sjellë dhuratën më të bukur të jetës tënde që ti ke kohë që e pret bashkë me rrafën tënde. Uroj që Zoti të bekoj nga ardhja e një engjëlli së shpejti në jetën tuaj. Të përqafoj fort dhe të uroj lumturi pa fund të të meriton zemër. Dhe shpresoj që të ritakohemi së shpejti bashkë kurrë dhe përqafimi për të gjithë të umaj dhe kalosh sa më bukur të ditë të testop se shë bashkë gjithmonë. Ju përqafoj dhe ju kuth pa fund. Edhe i qind, të uroj gjithë të mirat, shëndet, bërësi, a të kemi të rja sa më shpejt. Si kur u fejove ti, kur u fejove unë me emocione dhe të tjera. Sot është 30 vjetor jo dhe mua më vjen shumë keq që nuk jam pranë teje. Ndoshta fizikisht nuk jemi pranë njëra tjetrës, po me zemër kemi qenë dhe jemi gjithkohon bashkë. Unë të dua shumë, u bëfsh 100 vjeç, nuk e hura shirin tortës, sepse ti kam lënë tyrën që ti frysh shirin në Irak, të dua shumë zemra ime, edhe 100. Stories that I can't explain. I'll leave
leave my heart open, but it stays right here empty for days. She told me in the morning she don't feel the same about us in her bones. Seems to me that when I die, these words will be written on my stone. And I'll be gone, gone tonight. The ground beneath my feet is open wide. The way that I've been holding on too tight, with nothing in between. The story of my life, I take her home. I drive all night to keep her warm in time. It's frozen. The story of my life, I give her hope. I spend her love until she's broke inside. The story of my life. Written on these walls are the colors that I can't change. Leave my heart open, but it stays right here in its cage. I know that in the morning now, I see us in the light upon the hill. Although I am broken, my heart is untamed still. And I'll be gone, gone tonight. Fire beneath my feet is burning.